Zoti Kastrati, mendon se gjëra do të ndryshojnë mbas negociatorëve të rinj? Lajçak duket se nuk do të jetë më i tillë. Me përfundimin e mandatit ai do të largohet, gjithashtu edhe Borrell. Unë jam oficer i karrierës, mbi 40 vite kam provoj punë, provoj ushtarake dhe karrierë ushtarake, ka politika, por nuk jam marrë mirë, por duhet të them që sa unë e kam përcjell asnjëherë dialogu nuk ka treguar një rrugë qartë se do të arrijet një marrëveshje, sepse marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë është shumë e lartë sa unë e shoh, pikërisht për arsye që këta dy negociatorë, Borrell dhe Lajçak, kanë qenë të njëmshëm çdo herë e kanë kritikuar Kosovën, çdo herë kanë kërkuar shumë më shumë standarde, kanë kërkuar obligime ndaj Republikës Kosovës se sa ndaj Republikës së Serbisë. Asnjëherë se kemi dëgjuar që e ka goditur apo ka akuzuar Serbin për sulmin terrorist që ndodhi me 24 shtator të kaluar. Asnjëherë nuk e ka sulmuar Serbin për mos respektimin e marrëveshjeve posaçërisht ato të Berlinit dhe aneksin të Ohrit, sepse Serbia është fajtore për mos implementime dhe mos ecje përpara drejt arritjes marrëveshjes finale mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe në fund, si qysh e shohone, Serbia nuk e dëshiron këtë marrëveshje, nuk e dëshiron një stabilitet politik apo një marrëveshje mes Prishtinës dhe Beogradit, dhe kjo është arsyeja sepse po të arrijet një marrëveshje, unë mendoj që kjo klasë politike nacionaliste e cila rrjedh që nga koha e Miloševićit nuk do të ketë vend më në politikën serbe, dhe për atë arsye këta me veprime ndaj Kosovës dhe ndaj Bosnës mundohen që me këtë politikë nacionaliste, shoviniste, ta mbojnë vetën sa më gjatë në pushtet.